është qelur në qytetin bregdetar të Vlorës panajiri kombëtar i librit. Në të marrin pjesë rreth 50 shtëpi botuese nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia. Në stendat e panajirit janë ekspozuar rreth 620 tituj të rinj librash të gjinive nga më të ndryshmet, nga romani, poezia, studimet, apo vëllimet me karakter historik. Vlora në fakt prej vitesh, do thoj edhe para vite 90, ka fituar një kuror tjetër, atë të qytetit ku libri lexohet më shumë. Ka gjithnjë një emocion të veçantë të hapësh panajirin në Vlorë, ku është numri më i madh i lexuesve mbas Tiranës. Vlora ka pasur dhe prindër shumë të forta. Unë nuk mund t'i përmend të gjithë, po të them e qërim e Vlorën shkrimtar të tjerë, të njohur siç është Petro Marko. Në ceremoninë e çeljes e edicionit të 9 të këtij evenimenti kanë marrë pjesë personalitete të ndryshme nga jeta artistike dhe ajo publike. Lexuesit e shumë t'ja njohur me botimet e fundit nga autorë shqiptarë dhe të huaj. Panajiri i librit do të qëndrojë i hapur për 5 ditë.